Ose jo, o t'japim dorën dhe dalim nga kjo shtëpi, ose të paktën të respektoj bukën. Ai gjë. Po bukën e ka bërë kjo, mos kam të respektoj tjetrën që më ka bështyrë para primit. Dhe më jep delivery jamë, delivery më është këtu, jamë. Ka bërë kjo bukën, e ka thëllë kjo, edhe nëse zgjie, apo ka bërë bukën dhe zgjie. Ka të zgjie. Mos më shabë, po. Sme që e do me vetë në kohën të asë dhe më thonë, oke. Ke gjë Hugo? Shtëpia jon, plotësisht kënga që ka bërë topi i videoklipit. Jo, si është to Romeo? Shtëpia jon. Saman Sanz. Si është? Kjo shtëpi është shumë e hareshme, duhet të këndoj një. Sa është hareshme? Me hare, me gazë. Egzush, hareshme. Shtëpia jonë, në në në, lot me ljumë të ri, në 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 në. Së shbohë të. Kam dajë menç, kam rande, më Romeo ka rëndë depresion në një vetë. Në shumë. Pse? Në jam shumë mirë, si pëse. Si pëse, më jam shumë mirë të shumë. Një mirë. Po tjetë që janë mirë. Siguro. Po vetë më zemë rëngjë, jo, më shumë mirë. Shumë shumë mirë. Shumë mirë. Unë kur jam shumë emocionalisht, ke që është këtë. Shumë mirë. Shumë mirë. Shumë mirë. La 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 la, la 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 la, bo pjesë dhe ti. Shtëpia jo. Jeni banorët, po të paqë të me bo. Hajda ne i flasim. Mirë, pia dhe pasaj hajda ne i flasim. Nuk pi, ma kohë, nuk pëtë një stikritë. O, zonja, këpët li avi, i që me këmë nga dobro. Rozat të prëti. Të ju këtë dhe Aisha dhe taj, Aisha horror jemi bërë si shpi. Sa, me një arje screenshot filmike, së fumam këtë me photoshop e delë rrasë. O horrori. Do e pish? O shtëpi. O franqi që është lutë. Nuk është naturale për të gjithë. Në që në vërtet dobë dhe mërzitës dhe të të pasaj shetë në të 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 Nuk të thash me ti një ruë. Ha? Nuk të thash me ti një ruë. Jo, se më ndojë atë. Se të thash që u fike... Unë bim pëtim të thash më është të dhe? Nuk të thash tre herë, se zë nëse ma për tre herë, tham si ka mundësi, se ti e vëmëndë shumë, nuk e si unë. Jo, të pjës, thjesht për të i përgjigje ku të pjës. Po, të kam thamë, edhe pas e ti më rritë pjës. Dhe jam ma thjesht Në dhe pjesë prapë. Unë dhe zërë. Dhe të sem, jo në e se të gjënë gjithë që pjasë më rruet se të gjënë këta vëllaj. Fare zërë. Më mirë se se fillojnë prapë dhe më dhemë koka, unë më rjamë me rrëmuar. Po dhe më dhemë koka, po dhe unë. Dhe po të fillojnë prapë. Unë t'i gjëjë gjitha dhe gjëra vëllaj janë... Janë anë tjetër, dhe të? Në është logik tjetër. Po ta marrë nga anë ime, Dhe nëse të gjënë dhe nëse të gjënë. Dhe unë kërë bëjnë pyetje më të gjënë. Nësa do të gjënë, fillon Franci prapë dhe unë nuk e majtë dopë. Shumën, e marrëvesh, e marrëvesh. Në momenti që unë ty të pyetë, nuk të është mojë. Të kam kësi përgjie dhe me rritë pyte. Kësi përgjie dhe ishte përcipës. Unë të pyetë për një gjë, po pra. Dhe unë të pyetë për një gjë dhe për një person, që unë ma këtu më ka ik
po. Që më thërë shumë ashtu. Që po ndikojshë ti në fjallë të Franqit e, qake. Ku t'ja përnë?